Partia Demokratike e Shqipërisë dhe Bashkimi i Sindikatave të Pavarura Shqiptare kanë firmosur sot marrëveshjen mes tyre, e cila do t'i hap rrugë zgjidhjes së njësër problemesh me të cilat hasen sot punonjësit në vendin tonë dhe që sindikata i ka adresuar dhe do t'ja kërkoj qeverisë së ardhshme. Ti zbatoj. Firmosja e marrëveshjes është bërë sot në qytetin e Durrësit dhe në emër të Partisë Demokratike e ka firmosur numri 2 i saj Edi Paloka. Gazim Kalaja, presidenti i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura Shqiptare, u shpreh në fjalën e tij se kjo akt marrëveshje do të marrë jetë më njëherë pasi Partia Demokratike e Shqipërisë do të vijë në pushtet dhe kjo sipas tij nuk ka diskutim. Kjo akt marrëveshje që nënshkruhet sot është në prag fushatës elektorale, e cila do të konkretizohet me marrëveshjen e mirëkuptimit me qeverinë e ardhshme me kryeministër zotin Lulzim Basho dhe kjo vetë nuk vetë ndryshim. Për të firmosur një akt marrëveshje që nesër kur Partia Demokratike jetë në qeveri, do të zbatoj në bashkëpunim me ju. Edi Paloka, nënkryetari Partisë Demokratike, u shpreh se akt marrëveshja e sotme do të zbatohet në bashkëpunim me sindikatën pas 25 prillit. Pikat kryesore të kësaj akt marrëveshje janë rritja e pagës në Shqipëri deri në 300 euro, riorganizimi dhe vendosja e Ministrisë së Punës, e cila hëshequr nga qeveria aktuale, rishikimi i statusit të minatorit, heqja e aksizës së naftës, ngritja e pensioneve, rritja e pagave të punonjësve të arsimit e të tjerë. Edi Paloka kryeson listën e kandidatëve të Partisë Demokratike për qarkun Durrës për zgjedhjet e 25 prillit.